25 marsi ishte një ditë portokalli. Në këtë datë, çdo muaj, shoqeta Ungruaja jufton të vishni diçka portokalli ose të mbani një aksesor portokalli, duke treguar solidaritetin tuaj me lëvizjen për t'i dhënë fund dhunës ndaj vajzave dhe grave. Ndërmerrni një veprim të thjeshtë, flisni me miq e kolegë rreth kësaj çështje, shkëmbeni informacion online, vetë reflektoni dhe mësoni edhe më shumë, ose organizoni shfaqjen e një filmi apo video me këtë temë. Organizoni një event sensibilizues në shkollë, vendin e punës ose komunitet. Diskriminimi vazhdon të jetë një barrierë e fortë që duhet shkatërrohet. Ne duhet të shtrim mundësitë në politikë, biznese kudo. Ne duhet të ndryshojmë mënyrën e të menduarit. Burrat në veçantë të angazhohen në mënyrë që të bëhen agent të ndryshimit të vetvetes. Investimi për arritjen e barazisë gjinore sjell progres ekonomik, përfshirje sociale e politike, si dhe përftime të tjera të cilat sigurojnë stabilitet dhe dinjitet njerëzor. Bota nuk do t'i arrijë kur 100% qëllimet e saj, nëse 50% e popullsisë nuk do të ketë mundësi të realizojë potencialin e saj të plot. Atëherë kur gruaja të ketë mundësinë të jap gjithë potencialin e saj, atëherë do të kemi siguruar një të ardhme për të gjithë.